duke qenë se amerikanët dhe gjermanët vërtetojnë që shqipja është gjua më e vjetër indo-europiane, gjallë dhe folur, kjo bie në interferencë edhe me studimet e mia, në të cilat unë pretendoj diçka më shumë se sa thonë gjermanët dhe amerikanët, sepse kështu rezultojnë studimet e mia, shumë të thelluara. Unë mundem të vërtetoj shkencërisht që shqipja nuk është gjua e parë e shkëputur nga qendra e gjuhëve indo-europiane. Shqipja është vetë qendra e gjuhëve indo-europiane, sepse është qeliza. Po thuaj që është origjina e gjuhëve indo-europiane. Të gjitha gjuhët e tjera, përveç shqipes, që janë në familjen e saj, në një farë mënyre janë plagjatura gjuhësore të gjuhës shqipe. Kjo është një tezë shumë e fortë. E flet edhe për latinishtën në këtë formë? Po, unë kam botuar greqishtën e vjetër. Po, unë kam botuar dy vëllime për etimologjinë e latinishtës dhe të italishtës dhe dy vëllime për etimologjinë e greqishtës.